Kënga e re e Gjestit "Veshu Ndrequ" po then rekorde shikueshmërie. Ajo ka mbledhur plot mbi 3 milion shikime në vetëm pak ditë. Dhe për këtë është Gjesti më se i kënaqur. Ai falënderon fansat e tij me këto fjalë: "Faleminderit secilit që e ka ngu kangën, e ka shpërnda, e ka bo video me të. Veç sa e kemi nis, by the way, 3 milion i kish bo kanga për 4 ditë." Por nuk është ndalur me kaq, nga se kënga e re e Gjestit është duke vijuar shikueshmëri dhe duke bërë miliona të tjerë. Por krahasuar me këngët e tij të më hershmet, kjo ka akoma shumë pak miliona, nga se këngët e tij të Gjestit, do të thot, shkojnë deri në 30 milion klikime apo shikime. Mbetet të shohim se sa shikime po shkon kënga "Veshu Ndrequ".